Ajo që dëgjuam për shtetin e vogël Islamabek tashi nga Edi Rama, kuptohet se është skem e Beogradit për të shkatruar Shqipërinë. Një ligësi ignorante, antikontare e Edi Ramës, i cili si familje dihet se është me origjinë arumune në Durrës. Shqiptarët nuk duhet heshtin kundrejt një individi të tillë me ngarkesa antikontare në formimin e tij ideor, sidomos socialistët që njihen si një parti patriotike. Një akt i tillë, edhe pse është një kërkesë pamundësisht për të realizuar se nuk e lejon kushtetuta, çdo individ që merret me politikë duhet të ketë shumë kujdes. Kërkesa e Ramës si kryeministër nuk ka asnjë hapësirë juridike për t'u pranuar. Por fakti që një kryeministri në Tiranë i shkon mendja në këtë tradhti kombëtare, kundrejt territorit të Republikës së Shqipërisë, kuptohet që indirekt ky individ nuk ka lidhje me Shqipërinë. Kurse nëni 10 fraksion 1 i kushtetutës shprehet në mënyrë taksative që në hyrje të kushtetutës së Shqipërisë. Në Republikën e Shqipërisë nuk ka fe zyrtare, ndërsa kushtetuta e Shqipërisë në nenin e parë të saj, që është në fakt konceptimi teoriko-konstitucionali të gjithë kushtetutës, shprehet: Republika e Shqipërisë është shtet unitar dhe i pandashëm. Është mirë që në të ardhmen kryeministrat e paditur dhe të trija fet në Shqipëri bashkërisht duhet të jenë të kujdesshëm.